Në vitin 2004, I dërzoj Akademisë së Shkencave të Shqipërisë fjalorin etimologjik të gjuhëve indo-europiane. Akademia e Shkencave të Shqipërisë nuk bëri asgjë, nuk reagoi fare, mendova se fjalori im ishte futur në sirtar dhe ishte harruar. Por, zbulimet që bëra unë janë botuar në fjalorin përfundimtar etimologjik të gjuhës shqipe. Dhe të gjitha të dhënat që kam prezantuar unë, për fat keq, janë atribuar autorit të këtij fjalori. Autori fjalorit etimologjik të gjuhës shqipe është Kolec Topalli, një njeri që nuk ka botuar asnjëherë në jetën e tij asnjë dokument të vetëm që shpjegon origjinën e fjalëve në gjuhën shqipe. Argumenti kryesor që provon se Kolec Topalli ka shfrytzuar materialin që prezantova unë vjen nga një fakt shumë I rëndësishëm. Julius Pokorny prezanton një fakt. Faktin se gjuhët kelte dhe gjuhët dialektet ilire ishin shumë të prafërta me njëra tjetrën. Një nga provat që Kolec Topalli ka shfrytzuar fjalorin që kam prezantuar unë në vitin 2004 është shpjegimi që ai jep fjalës kripe në gjuhën shqipe. Ja si thot Kolec Topalli. Kripe, lëndë kristalore me shije të njelmët që përdoret për t'i dhënë shije gjellës. Fjalë mbar gjuhës e trashëguar nga fondi indo-europian. Lidhet me rënjën kreup, dregës, zëkore, ku bëjnë pjesë slavishtja krupa, thrime, islandishtja hryfe, dregës, prusishtja kraupet, plaga që thahet, e të tjera. Pra, Kolec Topalli thot që fjala krip është fjalë e trashëguar e gjuhës shqipe. Ndërkohë, e qerem Çabej dhe të gjithë etimologët shqiptar thonë që fjala kripe ka ardhur nga gjuhët slave. I pari që ka nxjerrë këtë konkluzion ka qenë Gustav Meyer. Pastaj, Meyer është pasuar nga Brügmann. Brügmann është pasuar nga Bernecker. Bernecker është pasuar nga Weigand. Weigand është pasuar nga Wassmer. Wassmer është pasuar nga Jokl. Jokli është pasuar nga Bariçi. Bariçi është pasuar nga Pokorny. Pokorny është pasuar nga Taljavini. Taljavini është pasuar nga Lapjana. Lapjana është pasuar nga Ylberg. Ylberg është pasuar nga Huld. Huld është pasuar nga Man. Dhe përfundimisht, Man është pasuar nga Vladimir Orel. Pra të gjithë këta autor, nuk thonë që fjala kripe ka ardhur nga fondi I përbashkët indo-europian, por ata mendojnë që fjala kripe është një huazim nga gjuhët slave. Mirë po, në fjalorin që kam prezantuar unë, në Akademinë e Shkencave të Shqipërisë, kam vënë në dukje një fakt shumë të rëndësishëm. Fjala kryp gjendet si emër I një fisi ilir kelt me emrin kripëllari. Dhe kripëllari e kishte kuptimin të tillë. Një fisi ashpër. Një fisi fort.
por fjala kelte kishte një kuptim tjetër nga ajo që prezanton gjuha shqipe. Por gjithsesi, emri I fisit kelt kishte një kuptim tjetër nga ajo që prezanton gjuha shqipe. Emri I fisit kelt kishte kuptimin njerëz të ashpër, njerëz me fytyra të ashpra, njerëz të fortë. Në gjuhët slave, fjala kryp kishte kuptimin dregza, beturina, gjëra të thërmuara, dhe nga ky kuptim hyri në shqip fjala kryp. Pra fjala kryp ka hyrë dy herë në gjuhën shqipe. Fillimisht fjala kryp kishte kuptimin sipërfaqe e ashpër, pastaj kjo fjalë kelte ilire hyri në gjuhët slave me kuptimin dregës. Me kuptimin beturina, thërmime, me kuptimin gjërat të thërmuara, beturina, dhe pastaj hyri prap në gjuhën shqipe nga gjuhët slave me kuptimin thërime dhe krip, diçka e thërmuar. Për fat keq, fjala në gjuhën shqipe nuk lidhet me gjuhët kelte, megjithse ilirishtja ishte pikërisht fillimi I kuptimit të kësaj fjale. Mirë po, kjo fjalë hyri pastaj në gjuhët slave dhe nga gjuhët slave hyri prapë në gjuhën shqipe. Pra si që shikoni për fat keq, studiosi Gustav Meyer kishte të drejtë. Fjala krip ka hyrë në shqip nga gjuhët slave dhe nuk lidhet dhe aq shumë me gjuhët kelte. Megjithse ilirishtja ka qenë burimi I kësaj fjale, ne këtë fjale kemi marrë për herë të dytë nga gjuhët slave. Ju faleminderit.